de conselho. Na expressão que Tariq Themi tem fitoret radhazi, pra të vazhdojmë të fitojmë, se të thate edhe ju, kemi kaluar një moment jo shumë të mirë, nuk do e quaja negativ, por jo shumë të mirë rezultatash. Me mira do ishte që të kishim fituar ndonjë ndeshje më shumë, pasi mendoj që ekipi ka bërë mirë, ka luajtur mirë, fitoret i ka kërkuar, por kemi pas probleme të faza sulmuese, të shënimi i golit. Shpresojmë që ai goli Viles, minutën e 90, të ketë thyer atë tersin dhe atë problemin psikologjik që ne kemi pasur. Nuk do të harrojmë që luajmë me një kundërshtar shumë të mirë, me një kundërshtar që është i mirë investuar për titullin kampion, por që personalisht kam shumë besim te ekipi që do të bëjmë një ndeshje të mirë dhe do të marrim rezultat pozitiv. Si është gjendja në skuadrën e tem? Ka probleme me dëmtime, ka probleme me penalizime? Në fakt kemi probleme me dëmtime, kemi probleme me kartona, por kjo nuk do të thotë asgjë, nuk është justifikim. Ne kemi gati 22 lojtarë, gjithë stërvitën për të luajtur, dhe mua ndonjëherë mund të duket e çuditshme, por më pëlqen kur ekipi ka mungesa, sepse kanë shansin ata që kanë luajtur më pak për të shprehur veten. Dhe mendoj që ata që do të luajnë, do të bëjnë maksimumi për të shprehur veten aty sa më mirë. Ne prandaj punojmë, prandaj stërvitemi që të marrim maksimumin ose të mundohemi të marrim maksimumin, do të luajmë për ta fituar ndeshjen, gjithmonë duke respektuar në maksimum kundërshtarin, duke ditur vlerat dhe cilësitë që ka, por e thashë synimi jonë do të jetë ta luajmë ndeshjen për ta fituar dhe për të vazhduar atë ecurin e rezultateve të mira. Nga futbolistët presë që duhet ta mendojnë si një ndeshje radhe, që të kenë besim për të mposhtur këtë kundërshtar të radhës me dëshirën dhe me besimin për ta fituar ndeshjen. Pas 14 javësh të luajmë, do të mund të luajmë brenda pritshmërisë. Në fakt unë, por edhe ekipi, lojtarët flas, nuk kemi të kënaqur me atë që kemi bërë, ose me pikët që kemi marrë, jo me mënyrën si kemi luajtur, sepse personalisht mendoj që kemi bërë ndeshje shumë të mira dhe meritonim ndonjë pikë më shumë, por kjo nuk ka justifikim. Të gjithë bashkë, unë dhe ekipi e thash lojtarët, nuk kemi të kënaqur me pikët që kemi marrë deri tani. Mendojmë që duhet kishim marrë diçka më shumë dhe duhet të punojmë që të rikuperojmë këto ndeshje jo të mira në pikë. Si e parashikojnë këtë duel, duke parë që edhe Kuksi që vjen në moment mjaft mirë? Sido që të ishte ecuria e Kuksit, ky duel do të ishte shumë i vështirë. Kuksi ka, e thash më përpara, ka cilësi, është ekip i mirë investuar dhe patjetër që gjithmonë ndeshjet kundër Kuksit, por jo vetëm, sepse ne kemi parë fillan shqiptar që asnjë ndeshje nuk është aq e thjeshtë sa duket në letër, do të jetë e vështirë. Aq më tepër pastaj që edhe Kuksi është një rival joni, jemi aty me pikë dhe nuk diskutohet që edhe ata ashtu si ne do të kërkojnë me patjetër për ta fituar ndeshjen. Që do në gjithë të thanë që në është ndeshe radhës, për ju si letarë, si e person të përbalin e temë? Në transpert është e vështirë ndrejtë? Normalisht është një ndeshje e vështirë, por duke marrë shkas nga fitoria që kemi bërë me Skënderbeu, nga ka dhe një tjetër moral dhe mendoj që kemi kaluat e ngërç psikologjik. Ju me jeni në letarë që i dhe pjesë ekipit kombëtare, ku shikoni të armën? Të armën është pak pjetje vështirë, sepse kam dëgjuar në shumë media që është lakuar e mërin për një tarë të mushme, por për momentin kam një kontrat me të udhën dhe mendoj, qikoj vetëm deshje të arshme që kam e ekipin dhe pastaj të armën mund të vendosim presidenca dhe njërzit e mi me të afert.
Ato janë një ekip shumë cilësor, kanë 11 lojtarë shumë cilësor dhe po gjithashtu dhe ne nuk jemi për të nënvlerësuar dhe normalisht nesër do jetë një ndeshje shumë e fortë. Jemi ne ato që i kemi mundur këtu dhe mendoj që edhe nesër do jetë njëta situatë, shkojmë atje vetëm për të marrë 3 pikë. Është akoma herët për ta vendosur, por mund të them që jemi tek tre ekipet më të mira për mendimin tim. Kallahu, duke marrë parasysh pak një fund se nuk i bën dyshim në shpinën e vet. Apo ja, nëse nuk gaboj. Dhe sa ja dialecon pak punën të vot ose të marrë rezultat pozitiv e temi. Normalisht kjo është një mundësi shumë e mirë për ne, por edhe ato tashmë janë mësuar me këtë gjë që ti bën gjitha ndeshjet jashtë dhe ndeshja shikojmë si do jetë nesër, shpresojmë të jemi ne më të mirë.